Vazhdojmë me një pyetje tjetër. Si e shpjegoni transplantimin e zemrës? A është ai njëri vetja e tij? Në lidhje me transplantimin e zemrës, themi se është fakt se në kohën bashkore, posaçërisht do thot viteve të fundit, është një realitet që është duke u zhvilluar, do thot ka njerëz cilët të cilëve u transplantohet zemra dhe ata vazhdojnë do thot të jetojnë. Nga vështrimi islam se a është e mundur kjo apo jo, themi se vetë do thot rrethanat po na e bëjnë do thot të qartë se kjo është duke u realizuar. Por a ndikon në ndjenjen e njeriut kjo ky transplantim apo jo? Themi se neve fillimisht duhet ta kuptojmë se zemra nuk është vetëm një aparat, themi apo një mjet i cili them kushtimisht një pumpë e cila e bën qarkullimin e gjakut, mirë po ka edhe aspekte do thotë të natyrës së ndjenjave e kështu me radh, kështu që duhet ta dim se sot do thot shkenca mjekësore hulumton do thot edhe ato aspektet e ndryshimit të ndjenjave dhe natyrës së njeriu të cilës i bëhet do thot i bëhet transplanti i zemrave. Prandaj nuk është shumë e mundshme do thot të bëhen vlerësime të ndryshme për arsye se ende ka nevojë do thot hulumtime në lidhje në këtë fushë, për arsye se është një tash kohëve të fundit është duke u bër një hulumtim apo një shkencë në vetvete që studion aspektet psiqike apo psikologjike në lidhje me ata pacientë të cilëve u bëhet do thot transplanti i organeve posaçërisht do thot i zemrës se si ndallojnë apo ndryshojnë ata në karakterin e tyre para transplantit edhe pas transplantit. Zoti e di më së miri.